Pas 3 muajve administrimit të rritit të shpërndarjes së energjisë, administratorët shtetror të kompanisë ČEZ kanë bërë një bilans të ankesave dhe gabimeve që janë bërë me mbi faturimin e energjisë elektrike, të cilat kapin një shifër të konsiderueshme në kohën kur menaxhimi ndërmarrjes bëhej nga ČEK-ët. Sipas drejtorit të shitjeve në ČEZ shpërndarje, edhe pse ankesat e konsumatorëve vazhdojnë të vinë, numri më i lartë i tyre është regjistruar gjatë periudhës para 21 janarit, datë që shënon edhe heqjen e licencës për kompanitë çeke nga enti rregullator. Numri i ankesave të cilat janë shqyrtuar më parë, por nuk janë ekzekutuar, kap shifrën 1500, ndërkohë që ČEZ njofton se ditët në vijim do të rifillojë ekzekutimi i tyre. Ajo që ne vazhdojmë të na shqetësojë dhe për të cilat kemi marrë masa emergjente dhe urgjente për zgjidhjen, janë ankesat që vijnë për faturimet e bëra në periudhën e mbarshme, që përkojnë kryesisht me bifaturimet, me gjobat apo dëmet e vendosura nga strukturat, dikur janë gati 1500 raste që kanë qenë trajtuara, por nuk kanë qenë ekzekutuara nga strukturat e mëparshme, raste të cilat ne do t'i ekzekutojmë me një vendim që kemi marrë. Përveç depozitimit të ankesave në zyrat e kujdesit ndaj klientit, konsumatorët mund të nisin ankimimin edhe online në faqen e ČEZ shpërndarjes. Formulari ankesës online është një i tillë me atë që ka qenë në formë në hard copy, thjesht të plotësohet në mënyrë elektronike. Gjithashtu, konsumatori mund të ankohet dhe në numrat tonë të kontaktit që kemi pasuruar dhe kemi vendosur në faqen tonë zyrtare. Abonenti do marrë përgjigjen e tij në vendin ku ai e kryen të ankesë. Si pas të dhënave të tremujorit të parë, nivelli i arkëtimeve në këtë kompani është rritur nga janari që arkëtoi vetëm 50% e energjisë që shitej, në mars arkëtimet shënuan 80%. Si pas ČEZ, tashmë ka nisur pagesa edhe në zonat që më parë rezultonin plotësisht debitore.